se gjunga Shqipe i ka do proveje bako gjithë lëdha, adi në kujtë dhëtë e kanë ditë dhe zojtë e molit, edhe pse zojtë se kanë ditë, po qashtu dhuët, e kanë ditë që ti shtek, pa e kuj nuk i e, pse me shty, pse me prolongu, pse me i hub venit atë dhejo tonë me i hub ku, në mund që tu, 8 vjetë, të humbje, sepse gjdo avantaj që e bon Kosova në përmbushin e detyrime në dëkomtare dhe zbatimin e vendimeve të gjukatave të veta, dëshmon që nuk o vendit dështum, shtetit dështum, dëshmon që është po avanson kashi rajonit, sepse shikon me disa procese rajonin përna mun, për pos Serbis edhe Republika Serbs ka qo problem për bukës. Rajonin e kosh në nërmëjësi se nami Serbin. Po qatë jo problemi, po me gjithat në disa procese janë të rrisë për para. Dhe tash ne si Kosovë duhet të zbatojmë marveshjet qoftë edhe se mu ka shtirë qëpesh zonit të bërtin që studio marveshjet të cilat, në thujnë aleatet tërën, po sakirisht Amerikanet, zbatoje sepse unë e jom garant, ato duhet me kryu kolegë dashtun. Populli Kosovës duhet me ditë... Cilës për i referosh? Dialogut me Serbin? Marveshjet e Ohrit? Normalisht që na dialogut me Serbinjeve, marveshjet e Ohrit kushtirë. Edhe tash une, si pas letrës... Halilit është marveshjet e Ohrit? Jo, po si pas letrës të reshës, pushtetëshme të Kosovës, delë që gjithë shka është pranu. Dhe këta e unë hipokrit nëse dalin edhe mohojnë. Sepse e kanë nënshku. Po zonja Osmani se mohojnë sot. Njo si majmirë ma dhonë dërkomtare pjerim nëse të buhë e në rasonit për e prom. Kush mundet me muhë pikën 7 dhe pikën 10 marveshësorit? Jo, dje nuk u pohua, dolen zemë. Jo, jo, e tham që se bojmë asuasionit. Unë menoj, Alel, që ka disa momentume ku du të mu pritë dhe mu pranu, mësë mu pranu. A mo shiko... Politike gjithmonë ka elemente ku t'je bërë pazarin. Dhe në fund e vendos me një moment të caktum. Që na duhet me pas parasyrë gjithë bërë, që është me gjithat... është me rëndësime u bo, për të zhvona heret po. I mi ose i keq, është maj mi një asim ardhonë dërkomtarën që të vend. A është diskutabile? Jo, së është se gjoja pandonë. Si pas me. Pa gjoja pandonë. Po thuj që si pas me. Po thuj e për një emun. Po thuj si pas me, bre. I një krejt, bre. Po shka në qosë une mendoj që O kjo për të të përmerën një amën. O së është me rëndësi të anje, vetëm të letë merës që... Zoti Gorë që për të shoj që ti i shtarë... Nuk kemi në... Po pëllun mu, hajde mu me adene, unë s'pëdu me... Jo, ti anise. Unë s'pëdu me lujtë mu të anje amën. Okej. Qërë, kjo është debatit dhe asantë po përmerën tjetër. Një kontest në Arabi Saudite dikun... Në Katar, po. Në Katar, ka ndodhë me WhatsApp. I ka shku, ka pëhu, ka honë po, e bëjnë. Edhe është publiku Edhe ka cilësuan në WhatsApp. Dhe ka vlejtë që më rrëshën dërkomtare, zoti Gorë. E ju thoni jo, po s'pjen e në shku në Vuqicit. Blerim, nuk ka hiqë anësi, si pas protokollit Vjenës, në momentin kur një më rrëshën gojore, një zotim, me hynë në websajtin zyrtore, se ta shko gazet zyrtore, ma është online, gjithë shka, të bashkimit Europian. Dhe eventualisht shkon në sekretariat në Kombit Bashkume edhe nostrifikohet si dokument i OKB-be. Ajo është marveshjen dërkomtare blerim edhe me dollë sytë pej venit, qare pa e zbatu s'ki me pas. E pse pe i hup një kohë Kosovët, pse pe i shtyni, pse pe i prolongani, pse po shkonin zxedhje, që kjo debati. Oke. A ke përgjë për blerimin apo dhe se... Po, jo le përgjë si tezë për da... Unë mendoj që duhet me shty diri aty sa mos me këput. Gjallon të mundi me u Kosovë e s'ku, apo? Me ngre diri aty sa nuk duhet me këput, jo për arsyet e mos besimit se garancave të aleatit tonë kryesor Shtetë Bashkuat Amerikës, sa për kujdesin që mos me në ardhë puna me pastajshme e ankesave me dhonë, ta kisha di që bëhet qështu, si kisha bëhet presion atina apo këtina. Sepse këtë dullë që sot qashtu që shkena menu na. Na ka dollë analiza 2.3, thyje për 4. Ajo, shka e ke konkretisht për asociacionin? Thyje qeverive. Pikrish për asociacionin. Sepse asociacionin, mune e kuptoj. Edhe natyrisht o pjesët e bëti. Nuk duhet shpejtohet të kryen punës një anëshëm. Nuk duhet shpejtohet, nuk pëllam që s'duhet bëhen, sepse është e rezikshme, mos me kalu. Unë jam në mes dikun të asaj, që prandaj e njësa ma ato që të ngrejet pa u këput.
të shkohet deri në limitet e fundit arsyeja pse Kurdistani është i njohur në diskutim në dialog me Serbinë nëpërmjet natyrisht edhe Bashkimit Evropian me këtë Serbi e cila edhe sot e vërtetoi që peshkel njërin nga pika themelore e po voton kundër. Nuk e pam. Kështu që me qëtë Serbi, me gjithë garancat e Aleatit matë madhë, sepse Aleatit maj madhë nga ka pru qëtu ku nga ka pru. Por qëtu ku nga ka pru në Aleat, se këna kry rrugën e subjektivizimit në kontar. Ok, reagim në Thidani urdo? Një replikë shkur të blerimin e sështë, të Aleatit maj rëndësishëm, sepse shumë shpesh sa kam dëgju pite e të e thonë këto,